Sot kam kënaqësinë të kem një bashkëbisedim me të ftuarin tim Krishnik Osmani, i cili është dhe kryetari i partisë Lëvizja Deu. Krishnik, faleminderit që pranuat ftesën për këtë bashkëbisedim dhe mirë se erdhi në botën e shqiptarëve më Durant Vogën nga Nuj. Mi mbrëma Durant, mirë se ju gjej, ju dhe ACTV-n, është kënaqësi që të jem sërish i pranishëm me ju, ju përshëndes ju dhe teleshikuesit të nderuar. Krishnik, kemi një etje për parti të reja, për figura të reja, për njerëz që do duhet ta nxjerrin vendin, më thënë vërtetën, nga kjo zallmahi që është futur dhe kur çdo parti e re që hapet apo çdo lëvizje e re që formohet këto dhe në kuadrin të kësaj do duhet bëja një bashkëbisedim me ty. Arritur me përpjekjet tuaja për sa i përket partisë Lëvizja e Deu dhe ç'keni bërë deri tani? Atëherë edhe një herë faleminderit për ftesën. Po, ne disa vite gjata që përpiqemi dhe jemi pjesë e këtyre përpjekjeve modeste për ta nxjerrur vendin nga faza rastakacionale në të cilën është zhytur vendi prej rënjes së monizmit në vend, por fatkeqësisht jemi përballur me një censurë të frikshme, të jashtëzakonshme, sepse siç e kuptoni ju i dashur Durant, vetë një mënyrë për të hyrë në lojën politike në Shqipëri duhet të jesh një lëvizje politike apo parti politike e cila është krijuar nga vetë sistemi bipolar që ka kontrolluar dhe e kontrollon Shqipërinë me dorë të hekur prej vitit 1990 deri më sot në Shqipëri. Fatmirësisht apo fatkeqësisht, nuk e di, por me mund, me djerës, me sakrifica, me vendosmëri dhe me qëndrueshmëri dhe me vullnet të palëkundur për të mbrojtur dhe për të barrikaduar çdo lloj përpjekje që e rrezikon të ardhmen e Shqipërisë, ne kemi vijuar me Partinë Shqiptare Adeu, e cila tashmë është ndërruar muajsh në Lëvizja Adeu, parti politike konservatore e djathtë me që përfaqëson themelin, identitetin ton kombëtar, të gjitha identitetet e këtij populli, të gjitha aspiratat e këtij populli, të gjitha ëndrat dhe dëshirat e këtij populli. Po bëjmë një përpjekje prej viteve të gjata, tashmë jemi në moment decisiv dhe të rëndësishëm, pasi edhe bota, edhe planeti është në një epokë tranzicionale. Ne jemi duke u përballur me momentin dhe me rrezikun historik i cili po i kanoset Shqipërisë dhe gjitha vendeve të vogla në këtë rikonfigurim që do të ndodhë në gjithë planetin. Jemi duke bërë përpjekje të jashtëzakonshme me Lëvizjen Adeu që ne të shtrim dorën dhe të ndërtojmë aleancë me popullin ton, pjesë e cilit jemi, produkt i të cilit jemi. Jemi e vetmja parti politike në Shqipëri që është produkt i vendit dhe nuk është produkt i ambasadave dhe i fondacioneve. Është shumë e rëndësishme kjo, dhe kjo është sfida jonë. Këtë e din mirë edhe ata që e monitorojnë Shqipërinë, edhe shërbimet partnere, edhe ambasadat mike dhe jo mike që rrinë Tiranë dhe përgatisin raportet në fund muaj. Partia Lëvizja Adeu është e vetmja parti politike produkt 100% i vullnetit shqiptar. Kjo na bën që të mos jemi pjesë e llogarive të korrenteve të mëdha që po luhen për dominancën politike në Ballkan, dhe kjo është sfida jonë. Gjej rastin t'ju falenderoj ju si ACTV dhe të gjithë media, gjithë ju shqiptarët e mërgatës që i keni sytë këtu, që po na mbajnë me gjallë, që po na mbajnë me shpresë, që na mbajnë me kurajë. Gjej rastin të përsëris falënderimin, pasi përveç se për ekspertizë të marrëdhënieve ndërkombëtare, pjesë e cilës unë jam, se si një njohës i marrëdhënieve ndërkombëtare, veçanërisht i zhvillimeve të fundit, përveç se për këto zhvillime, unë dhe Lëvizja Adeu, ndryshe nga partit apo lëvizjet e reja që i prodhon vetë sistemi, kemi bojkot total në të gjitha mediat e Tiranës, veçanërisht tek emisionet e prime time-it që kontrollohen nga establishmenti i vjetër politik dhe nga kullat, nga vilat e Rolling Hills-it Durant. Pyetja tjetër e imja ishte, si jeni ju ndryshe nga partitë të tjera dhe gati dy
dy pjesës atë asaj përgjigje i mora, pra në radhë parë jeni një parti konservatore, në radhë dytë jeni një parti që nuk keni të bëni fare me OJQ. Me që kemi pasur ne dhe gjithë këtyre kora tare ka qenë problemi i mos logarithënies. Pra, jem kan kaluar, kan mbaruar zgjedhje, kanë humbur një palë, kanë fituar një palë tjera, mirë po procesi mos logarithënies në brenda në partë, që keni bërë ju kreshnik për të izu një proces logarithënie brenda partijës tuaj? Dakor, faleminderit për pyetjen e rëndësishme. Ne jemi një formacion i cili ka qenë vazhdimisht në luftë, pra kemi qenë gjithmonë në gjendje lufte dhe përpjekja jonë ka qenë për të ndërtuar një mekanizëm politik produkt të pastër shqiptar, si që a thash, i cili përpiqet fillimisht të ndërtoj aksionin e ti politik për të treguar shqiptarve domosdoshmërinë e shkëputjes nga sistemi bipolar që është ndërtuar gjatë këtyre viteve, por njëkohësisht duke i dhënë atyre garanci se oferta jonë dhe se lëvizja jonë funksionon në mënyrë të atill ku ekzistojnë të gjithë mekanizmat dhe strukturat apo elementet statutor të cilët garantojnë pranim e të gjithë koloritit shqiptar brenda partisë Lëvizja Adeu. Pra, kemi ndërtuar një strukturë të tillë ku brenda kësaj partie janë të përfaqësuar të gjitha lulet e kokspit shqiptar me shqiptarët e Shqipërisë, qoftë në dimensionin krahinor, qoftë në dimensionin kulturor, qoftë në dimensionin religjioz, qoftë në dimensionin e përkatësisë së tyre identitare, cila do qoftë ajo, por duke u theksuar tek e djatha konservatore. Ne besojmë se kemi alat edhe tek një pjesë e madhe e të majtës shqiptare, e cila nuk e di që është konservatore, por është gjendur tek e majta për besnikëri, sepse e ka patur gjyshin partizan, dhe në të njëjtën kohë jemi duke i treguar çdo ditë shqiptarëve qëndrueshmërinë dhe vendosmërinë tonë të plot se jemi kundër këtij sistemi. Një pjesë e madhe do të shuaj një pyetje të madhe, Dorand, që më bëhet vazhdimisht dhe që besoj do të ma bënit edhe ju, përse shohim vetëm Kreshnik Osmanin? Ku janë antarët e tjerë të partisë? Apo ku janë njerëzit e tjerë? A keni ju figura Jo, politike? Kreshnik, për këtë të flasim më vonë. No, si Po, parti për shembull, a keni një strukturë ju ku t'i japi llogaritë vetë Kreshnik Osmani, pse jo? absolutisht, absolutisht. Të gjitha klauzolat statutore, të gjitha hapësirat statutore janë ndërtuara në mënyrë të tillë që Kreshnik Osmani të mbahet në vëzhgim, nën kontroll dhe të hap krahun dhe të hap rrugën në momentin që nuk është i aftë të bëj atë që po bën. Problemi është që deri tani Kreshnik Osmani është duke u përballur me luftën që i bëhet brenda partisë për të mos u tërheqë nga betejë, sepse është një betejë e cila duhet çuar përpara. Pra, kam deri në këto momente, duke qenë që ne jemi lindur në opozitë, jemi duke ecur në opozitë, dhe po bëjmë një betejë të pa kompromis me një regjim thellësisht antishqiptar, i cili shkatëron çdo lloj strukture politike që nuk kontrollohet nga Edi Rama, apo kur kanë qenë ata të tjerë në sistem. Në këtë mënyrë, siç i thash edhe e kam thënë shpesh edhe në media, ne jemi duke funksionuar si një forcë politike gjysmë ilegale në kuptimin në ilegalitet, sepse në qoftë se këtu të marrin vesh të gjitha elementët që i përfaqësojnë partinë, të gjithë personazhet që e përfaqësojnë partinë dhe që bashkëpunojnë me të, regjimi i shkatron bizneset, i shkatron punën, i le pa punë, i le pa bukë, u alef mjet pa bukë. Ne jemi në gjendje diktature, i dashur, dhe megjithse i kemi tek statuti ynë të gjitha mekanizmat që e kontrollojnë dhe e majnë në vëzhgim Kreshnik Osmanin, unë jam përballë një sfide që është sfida ime për të vazhduar betejën. Pra,
kam një trysni të jashtëzakonshme që Kreshnik të lutem mos u lodh sepse duhet ta çosh përpara këtë betejë. Për arsyen se i kemi kaluar të gjitha llojet e testeve me këtë regjim i cili shkatëron këdo, i cili u bën opozit atyre vërtetësisht doran. Për këtë arsye, mendoj se kjo na bën të ndryshëm nga të tjerët dhe mendoj që është një arsye fundamentale, thelbësore, që duhet ta ketë për krahje dhe mbështetjen tuaj kështu siç po e jepni, dhe të gjithë shqiptarëve pasi është i vetmi formacion politik. Dhe unë u jap garanci shqiptarëve sot me jetën time për herë të parë nga ekrani juaj. Për herë të parë nga ekrani ACTV-s. Kreshnik Osmani, biri i Xhemal Osmanit dhe Hidajeta Osmanit, dy qytetarë normal dursak, të pa lidhur me nomenklaturën e sigurimit shtetit dhe asnjëherë pjesë e konjunkturave të sigurimit shtetit apo të ish strukturave të monizmit. Qytetarë thjesht nderi i Durrësit dhe i praj sa kanë qenë. Unë, Kreshnik Osmani, hy garant me jetën time, që ditën që do të zbulohë një lidhje e imja me çdo lloj strukture jashtë Shqipërisë, me çdo lloj fondacioni jashtë Shqipërisë, me çdo lloj ambasade të huaj, unë jap dorëheqjen dhe dal përpara sheshit Skënderbej dhe meritoj ekspozohem ndaj gjithë pështymës, neveris dhe sulmit të çdo shqiptari të ndershëm që të thotë na ke gënyer, na ke mashtruar. Detyra ime është si lideri i kësaj partie, i këtij formacioni, të garantoj shqiptarizimin apo shqiptarizmin në themel dhe në gjenezë të këtij aksioni politik për t'i treguar botës, miqve tanë dhe aleatëve tanë ndërkombëtar, që ky nuk është një popull raketik, nuk është një popull me probleme që nuk mund të ekzistojë, që nuk mund të organizohet. Ne jemi organizuar për të treguar të gjithë miqve dhe jo miqve, brenda në rajon dhe në botë, që ne jemi e vetmja parti politike në Shqipëri, produkt i pastër 100% shqiptar. Dhe në vijim, sapo të krijohet dhe sapo të sjellim ofertën tonë politike për të qeverisur vendin, do t'japim bashkë me të gjitha garancitë që u duhen shqiptarëve për t'na kontrolluar dhe për t'na zbythur me njëherë sa po ne të traftojmë aspiratat dhe besimin e tyre. Kreshnik, jam shumë dakord dhe e përkra 100% atë që thonim. Me gjitha të në për duhen para. Në politikë pa para nuk bëndot asgjë. Jam dakord me hapjen apo me si thua me mos marave nga disa fondacione apo disa individ të cilët ne i dim gjithë se kush jam, si për shumë George Soros e kështu me radhë. Por ju thoni që nuk do të lidheni me asnjë fondacion apo me asnjë shoqat të huaj, ka shumë shoqata të huaja për shumë të cilat mund të kenë një interese jo të djathtë, por amem jo një interes jo personal, por një interes mbi kthimin në Shqipërisë në krahën e djathtë të politikës, sesa vazhdimin në Shqipërisë në krahën e mbaj. A jeni i bindur që që nuk do të lidheni me asnjë fondacion mbas fondacionet të gjitha të cilët nuk kanë për interes asgjë të keq ndaj Shqipërisë, por duan ta shikojnë Shqipërinë e djathtë? Apo dhe me individ të tjerë, dhe në qofë se jo, atëherë si do të financoni partinë, sepse me thënë të vërtetën jeni përballë, ju jeni ai, që temë Davidi, Goliathin, i cili Goliathi ka media në shkruar, media vizive, ka ekonomin, ka bandat, ka drogën, ka çdo gjë në kontrol, dhe ka... Dhe kjo është diçka e frikshme, më thënë të vërtetën, për të përballur me këtë golajat të tillë. Si do përballeni me këtë golajat pa pasur një ndim nga jashtë? Një ndim nga mbase një fondacion i djathtë i cili do të mund të ndihmojë. Okej, unë të falenderoj sepse pyetja juaj është inteligjente dhe shumë e rëndësishme. Më duhet në këtë moment të sqaroj diçka.
ne nuk jemi lëvizje politike xenofobe, as lëvizje politike që është zhytur në paranojat e shqiptaris dhe të pelazgis dhe të iliriz, duhet të qartësojmë këtë. Jemi parti politike moderne, konservatore, e qartë, e djathtë, e prerë, dhe kur flas për fondacione dhe për ambasada, apo për qarqet e caktura, i referohem precedentit historik që ka ndodhur në Shqipëri, ku e majta e George Soros i kontrollon 100% establishmentit politik në Shqipëri, majtas, djathtas, media, financë, banka. Që do të thotë? Ne e kemi shtrirë dorën dhe tashmë kemi hyrë në kontakt me lëvizjet dhe me simotra tona në Itali, ndoshta nesër në Holland, në Gjermani, pse jo në Amerikë, kur t'i vi momenti, pse jo në Britani, apo dhe në çdo vend tjetër, dhe ne e shtrim dorën e mbështetjes për çdo lloj ngjyrimi politik i djathtë konservator që lufton me establishmentin Sorosian, i cili kërcënon sot seriozisht ekzistencën tonë si kom dhe themele tona identitare dhe një pjesë të madhe të identitetit politik dhe kulturor të shqiptarëve. Për këtë arsye, çështja e financimit ton funksionon në këtë moment në dy kahe të rëndësishme. Kahu i parë është ai që kemi dorëzuar që i sheh Edi Rama në bankë bashkë me regjimin, ata njerëz të cilët i dorëzojnë tek llogaria bankare e partisë, janë shifra modeste, është turp të tregohen në publik, por ne jemi të vendosur për të ecur përpara, sepse kemi një grusht shqiptarësh brenda dhe jashtë Shqipërisë, të cilët kanë vendosur deri në këtë moment që ne të mos shuhemi, paktën të ekzistojmë. Sa i përket mbështetjes e cila na duhet për të përballur me kartelet, me sistemin bankar, me aksin politiko-financiar të Rolling Hillsit, pa diskutim që na duhen alat të mëdhej në këtë rrugë, dhe në momentin që ata do të gjenden, ne do të fotografohemi me ta, do të pozojmë me ta, dhe do të shprehim me krenari identifikimin ton me ta, për balë shqiptarëve, duke i treguar atyre, se ne presim, kemi marë, apo do të marrim mbështetjen e këti aksi si e vetmja mënyrë për të përballur me oktapodin George Soros, i cili sot po shkatëron çdo lloj qelize të djathtë në Shqipëri, çdo lloj qelize konservatore në Shqipëri, duke krijuar tymnaja me parti çka dhe parti të reja, të gjitha që burojnë, frymëzohen nga e majta liberale si një përpjekje, tentativë e qartë për të shuar çdo lloj fryme opozitare në vend për të ruajtur këto balanca që janë më se normale. Besoj ju po e shikoni njëtë betejë duke ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës doran. E njëta betejë duke ndodhur sot identitarësh duke ndodhur në Europë ndërmjet të djathtës apo asaj që mediat e liberale të majta i konsiderojnë si e djathta ekstreme. Unë para disa netësh kam dalë në faqen time të Facebookut dhe kam thënë, po ne jemi lëvizje radikale, në qoftë se Sorosianët dhe majta do ta konsiderojnë këtë që ne bëjmë radikalizëm, po është në deri madhë që ne t'jemi radikale. Ne e kemi për ndërë të na quen radikale, e kemi për ndërë të identifikohemi si radikale, dhe e kemi për ndërë që ky radikalizëm do t'jetë do të marrë shumë shpejt mbështetjen e pjesës më të madhe të popullit shqiptar, i cili ka vetëm një, me të cilin kemi vetëm një sfidë të vetme. Është mungesa e njohjes dhe embargo politike dhe mediatike që na bën sistemi bipolar në Tiranë. Asnjë media, qoftë dhe ato pak dritare që konsiderohen si pro-opozitës, as njëra prej tyre nuk krijon hapësira për lëvizjen Abeu, sepse na shohin si mish të huaj, si një lëvizje politike, si një parti politike që nuk kontrollohet prej tyre.
për këtë arsye, për ta përmbledhur në një mit hapur për mbështetjen e çdo lloj institucioni politik serioz perëndimor, i cili e shtrin dorën e mbështetjes për këtë lloj ekzistence. Kush i ndihmon shqiptarët të ekzistojnë? Kush i ndihmon shqiptarët që të bëjnë të barrikadojnë zhdukjen e vësirac, duke barrikaduar shpopullimin e Shqipërisë dhe zëvendësimin e popullsisë shqiptare që po arratiset sot me dhunën dhe me dhunën e varfërisë të mjerimit dhe tentativa për të zëvendësuar ata me popullsi alternative, ne e kemi krenar të marrim paratë e tyre, mbështetjen e tyre, suportin e tyre, dashamirësinë e tyre, dhe nëse e bën këtë çdo lloj edhe ambasada e Nepalit dhe ambasada e Korez Veriut, ne do të shkrim dorën dhe do t'i themi shqiptarëve, këta po mbrojnë ekzistencën tuaj si komp. Por asnjë nuk do t'jetë e fshehur dhe jo transparente. Në qoftë se ka në botë qarqe që janë të interesuar që njëri nga kombet më të lashta të Evropës që janë shqiptare, të mos zhduket nga harta e ekzistencës në këtë udhkrysh të rëndësishëm të historisë e kombeve, ku e gjithë bota është pa bordë drejtues doran, ku e gjithë bota pritet të rikonfigurohet, pas një marrëveshje amerikano-kineze, i shtrin dorën çdo vendi, qoftë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë dhe aleatëve tanë në Europë, britanikëve, kushdo që ndjehet mik me këtë popull dhe me këtë kombë, dhe që na ndihmon ta ndalojmë regjimin e Edi Ramës në zhdukjen dhe shkatrimin identitar të këtij populli, të këti kombi dhe të kësaj race, është aleati jyn, edhe në qoftë se qarqet sorociane i konsiderojnë ekstremist, radikal, apo çfarë do lloj epiteti tjetër. Besoj jam i qartë. E presim mbështetjen prej tyre, prej shqiptarëve në diaspor, prej mërgatës, prej biznesit në Amerikë, prej biznesit në Europë, dhe prej çdo lloj qarku mik që do të na ndihmoj ta shpëtojmë Shqipërinë përballë këtij regjimi bipolar në Tiranë. Kresnik, që mendon për ta kaluar pak një qark në rrugën se lidhe me partinë tuaj, për që mendon për fitimin e Geert Wilders dhe Javier Malit në Geert Wilders në Hollandë dhe Javierit në Argentinë? Është pjesë e këtij zgjimi botëror, unë pa diskutim që nuk përkrah Geertin në çdo lloj qasje të tij, ne nuk jemi me qasjet raciste apo ksenofobe nëse ato kalojnë atje. Unë respektoj të drejtën e europianëve për të patur frikë për identitetin e tyre, e respektoj këtë. Unë jam Kreshnik Osmani, jam ilir në origjinë, jam shqiptar në kombësi, jam musliman në religion, jam europian në kulturë, jam universalist në principë, por unë besoj që ata kanë të drejtë të kujdesen për identitetin e krishterë të Europës. Kanë të drejtë të kenë fobi për këto dalgët dhe stuhit e frikshme dhe për këtë tsunami demografik që po kërcënon identitetin e tyre, por nuk përkrah tezat raciste, antikushtetuse, do ndalojmë muslimanët, do mbyllim xhamin, do mbyllim këto, do mbyllim ato, këto qasje nuk i përqafojnë. Që ka disa popuj që janë superior ndaj racave tjera, nuk janë pjesë e agendës tonë, as e bindjeve tona. Ne dim që ka ca halëgji atje në Europë, në Azi dhe në Afrikë, që po i përzën me fuqin e luftrave dhe të shpopullimit edhe ata fukare, po vinë këtu dhe po duan të gjenë shtëpitre. Europa, Amerika dhe çdo vend tjetër i botës është në të drejtën e tyre për të ruetur identitetin e shtëpisëve, kohezionin e tyre identitar, kulturor, demografik dhe religios, por me sa duket dalga e kozmopolitanizmit globalist, duket që është më fuqishme se kjo. Në parim, ka një rebelim mbar botëror që nis dhe pulson në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si pulsi më i rëndësishëm i politikës planetit, e gjithë bota frymon Amerikë, e duan apo nuk duan njerëzit. E gjithë bota i ka sytë në SBA dhe beteja ndërmjet konservatorëve të djallëve dhe të majtës liberale në Shtetet Bashkuara të Amerikës do të jetë
një betejë e cila do të përcaktoj të ardhmen e planetit, ndaj e gjithë bota i ka sytë atje. Ajo që po ndodhë në Holland, është tregues i zgjimit të së djathës, është tregues i zgjimit të konservatorve, është tregues i ndërtimit të këtyre strukturave dhe mekanizmave genetik, politik, kulturor, strukturor, të popujve të Europës, të Amerikës, dhe të Amerikës Latine, por t'i bërë ballë, për t'i bërë ballë këti tërmetit të frikshëm liberal, i cili po shpartalon në gjenez identitetet e popujve, kulturat e popujve, specifikat e tyre kulturore, religioze, identitare. Unë si një njohës dhe njëri që ka lëvizur në përbot, Doran, unë besoj që muslimanët, aziatikët, afrikanët janë shumë të lumtur në tokat e tyre. Nuk e kanë më shumë qef me shkuat jenë Europë. Dhe bota është e bukur me të krishterët, me muslimanët, me hebrejt, me budistët dhe me të gjithë koloritin, ashtu si që i desh i madhi Zotë kur i krijoi. Po donë të na bënte të gjithë një lloj. Bukuria e kësaj bote është me të gjithë koloritin e tyre, identitar, kulturor. Për këtë arsye, Europa po zgjohet sot, po i bën ballë dhe po ndërton mekanizmat për t'i bërë ballë këti rebeshi, apo këti tsunami liberal globalist, dhe po shohim rezultatet i pam me 37 vënde në Holland, pa diskutim që do t'jede vështirë që të realizojnë dalje nga Europa, si që është përfolu për ndjekur modelin britanik për dalje nga Bashkimi Evropian, por gjithsesi, edhe ata që fituan zgjedhjet pra në Holland, e kanë shpallur që sigurisht janë të gatshëm për të bërë ca kompromise dhe për të tërhequr nga disa pika të agendave të tyre të cilat të tingëllojnë apo janë mund të jenë antikushtetuese, si e drejta e njerëzve për të besuar, e drejta e njerëzve për të falur në kishë, në xhamin, sinagogë apo ku duan ata, apo eliminimi i disa qasjeve ksenofobe, raciste, të cilat më thelb e minojnë e kompromentojnë rënd një pjesë të qarqeve të aksit konservator apo të qasjes konservatore apo të qasjes së djathtë, dhe makineria e liberalëve të majt pa diskutim që e përdor këtë për të ndërtuar fobi tek pakicat, tek etnit dhe për të treguar se e djathta është radikale, është ekstremiste, është e rrezikshme, është raciste, është ksenofobe, është islamofobe, dhe në këtë mënyrë ndërtohen barierat për të kufizuar efektin e kësaj fryme e cila lind dhe ekziston natyrshëm me popullin amerikan, me popullin europian, me popullin shqiptar, me arabin, me afrikanin, me aziatikun, me turkun, me rusin, me kinezin, me japonezin dhe me çdo qenie të gjallë mbi tokë, e cila Krishti ka komunikim me identitetet e veta. Po. Kreshnik, për të këthyrë pak në Shqipëri, kemi parë kote fundit disa levizje të SPAK, me, si me arestimin për shumë të dhëndët Zotit Berisha, jam marë për Maltezi, me arest në shpisa, apo me detyrim pareqitje të Zotit Berisha, me arestimin, apo me tentativën për arestim të ish zëvëndës kryeministrit Tigri, e këshirë Erben Amera, Ilir Beqa, gjithashtu pa të ishë ministrit të shëndetësis. Pra kemi parë një levizje nga SPAK, ku po arrihet të shikohet një farë vëri për para përgjësive të këtyre figurave. Që mendoni për SPAK, për punë e drejt tanishme të SPAK dhe, a mendoni se mbase ky SPAK është një shprese e shtuar për shqiptarë për të arrituar të kërë, për të vënd drejtësinë munguar? Po, ju falenderoj. Ne kemi patur në fakt prej fillimit herës, kemi patur një qëndrim të qartë dhe shumë pa ekuivok, pra pa lënë asnjë hapësirë keq interpretimi. Që do të thotë? Në parim
ne e përshëndesim angazhimin e SPAK-ut duke pranuar se ai është indikuar politikisht në këtë moment nga Edi Rama dhe nga qaqet e Sorosit në Tiranë. Pse? Sepse ne besojmë, si Lëvizi Abdeu, se drejtësia në Shqipëri, qoftë drejtësi amerikane, qoftë drejtësi kineze, qoftë drejtësi ruse, qoftë drejtësi britanike, apo nga Tajikistani, nuk mund tjetë e plot, pa goditjen, arrestimin e kreut të korrupsionit në Shqipëri, që është kryetari i rilindjes Edi Rama. Çdo lloj përpjekje për të shitur si sukses arrestimin e Berishës të Metës të këtij të atij. Siç e kuptoni ju, ata kanë ndërtuar një establishment i cili ka 8 vite që i mban shqiptarët në gjendje të efeve, po ta kesh vënë re dhe e ke vënë re. Çdo ditë kemi 4-5 personazhe skiftera të rilindjes. Këtë javë arrestohet Berisha, javën tjetër arrestohet Meta, kush ka bërë mëkate ndaj Shqipëris, qoftë dhe baba im në Ungrit nga vari, duhet shkojnë burg po pat marë pare të Shqiptare. Për rjedhoj, Berisha, Meta dhe gjithë establishmenti politik në Shqipëri, qoftë me ndikimin Amerikanëve, apo me ndikimin e Kinezve, apo të Afganëve, duhet të japin llogari për atë që i kanë bërë shqiptarëve gjatë këtyre 30 viteve nëpërmjet një procesi të pastër, të qartë, demokratik, kushtetues të pandikuar nga Edi Rama, George Sorosi dhe i gjithë establishmenti liberal në Tiranë. Jo Berisha, baba im në Ungrit nga vari, në qofë se ka vjedh pare të shqiptarëve, qofse ka bërë korrupsion aktiv apo pasiv, Kreshnik Osmani nesër nuk ka lidhje me të. Baba im, motra, vllai, fëmia im nesër, në qofse bën diçka, do dali para drejtësisë. Në parim, ne nuk e ndalojmë dhe e përshëndesim goditjen, e përshëndes gjithashtu. Edhe çdo presion amerikan për të quar punën e SPAK-ut dhe kamxhikun e tij deri në fund, dhe ju them miqve tan, amerikan, kinez, apo rus, apo afgan, që çdo lloj procesi i drejtësisë në Shqipëri, që lë Edi Ramën jashtë, dhe kokat e oligarkëve të lidhur me të, që mbajnë sot prej fyti sistemin mediatik, financiar, ekonomik dhe politik në Shqipëri, bashkë me krerët e karteleve të drogës dhe të kokainës, që mbajnë sot shtetin në këmbë, çdo proces që i lë këto jashtë, e nxjerr Shtetet e Bashkuara të Amerikës të dështuara në sytë e shqiptarëve, dhe ky është kursi që po i ndërtohet SBA-ve në Tiranë dhe në Ballkan nga shërbimet dhe nga rivalet e tyre për dominancën e Ballkanit. Ndërtimi i aleancës me qaqje në Shqipëri për të nxjerrë angazhimin e SBA-ve që janë në aleancë, siç e kanë diskutuar, me popullin shqiptar dhe jo me politikën shqiptare. Çdo lloj angazhimi i SPAK-ut, i cili u është shitur shqiptarëve dhe është stampuar tashmë tek perceptimi i tyre si një kamxhik amerikan. Dhe ky kamxhik amerikan, nëse amniston Edi Ramën, sepse ai nuk pas ka lidhje, sepse ai vetëm firmos dhe vulos, fap, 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 si shpot ai, në qofë se ky del jashtë, i gjithë procesi është i minuar, është i kontaminuar, është i kompromentuar dhe nuk do të marë bekimin e shqiptarëve. Qoftë ky për arsye të investimit që bën Berisha, Meta, apo kush do tjetë, të cilët janë duke bërë tashmë një betejë për ta identifikuar SPAK-un me skapin e Edi Ramës. Për këtë arsye, unë nuk i di skemat e amerikanëve, as si përfaqësoj, as jam njëri, as flas, as marë përsi për të flas kur në emër të tyre, por
Nëse na dëgjojnë, e vërteta është kjo. Shqiptarët e duan Amerikën, presin prej saj ta ndihmojë këtë popull tashmë në zhdukje e sipër, dhe në qoftë se amerikanët do të amnistojnë kokat e shpartallimit dhe të shpopullimit të këtij vendi, dhe do të japin atyre dorë të lirë të fundosin Shqipërinë, shqiptarët do ta bëjnë vetë betejën e tyre për shpëtimin e Shqipërisë, deri sa të kenë frymë, deri në momentin e fundit. Për këtë arsye, unë shikoj se lufta duhet të vazhdoj pa asnjë kompromis, e vjetra në Shqipëri ka skaduar dhe tashmë do të vijë një klasë e re politike në Tiranë, dhe ftesa jonë është që ju në Amerikë, në diasporë, miqë tanë, aleatët tanë, çdo shtet në botë që ndjehet aleat me popullin shqiptar, duhet të na ndihmojë sot që Shqipëria të mos lihet e gjitha në duart e establishmentit liberal të majtë, të kontrolluar nga George Soros dhe hafijet e tij majtas dhe djathtas spektrit politik shqiptar. Unë do të dëshiroja shumë që Amerika me të gjithë fuqinë e saj, që vazhdon të jetë sot fuqia më e madhe në planet, duhet të mos i humbas shqiptarët si aleatët e tyre. Ne jemi një popull në krizë identitare dhe politike dhe ekonomike shumë të thellë, por amerikanët duhet që të bëjnë një betejë me rivalet e tyre gjeopolitik në këtë moment historik të planetit. U duhen shqiptarët. Ata e din këtë më mirë se sa unë. Mos i humbisni shqiptarët duke identifikuar Amerikën me George Sorosin. Dhe me të majtën liberale, Amerika është më e madhe se sa George Soros. Dhe shqiptarët po presin shohin këtë. Kam xheku i Amerikës le të bjerë mbi çdo lloj hajduti dhe të korruptuari i cili ka shenjat e tij të gishtërive tek gjaku i shqiptarëve, tek pasuria e tyre, dhe do të vi shumë shpejt dita që ne e synojmë dhe punojmë për të, për krijimin e kushteve që çdo i implikuar tek pasuritë e shqiptarëve dhe tek gjaku i tyre të japë llogari për para drejtësisë. Por jo Kresnik, sigurisht. Kresnik, sigurisht që asgjë s'bëhet vetëm. A keni parë ju, apo a keni ju bashkëpunime me ndonjë parti tjetër apo me një lëvizje tjetër aty në Shqipëri, dhe në qoftë se jo, a shihni ju ndonjë partner për momentin ku do të kishit mundësi si thuaç të bashkonit ato armët tuaja drejt kësaj lufte kundër Golaj? Po, Dorant, aleatët tanë të parë po shfaqeni jeni ju, janë sa media tjera, është Nova Media, janë ACTV-ja. Aleatët tanë janë çdo shqiptar në çdo qytet të Shqipërisë, i braktisur dhe i raskapitur, dhe për para se të shkojnë në Rinas, u kemi thënë, ndaloni televizja dhe u merreni një vendim, na hidhni një sy, na jepni besën, t'ju japim besën, mos arratisini nga Shqipëria gjithë, por të vijojnë betejën tonë. Aleatët tanë të mundshëm janë çdo shqiptar i ndershëm, i drejtë, i vërtet, që beson tek identiteti ynë politik, tek qasja jonë konservatore, e djathtë, tek kjo qasje njerëzore që përputhet me tabanin dhe me themelin identitar dhe me ADN-n e këtij populli, me ADN-n spirituale, kulturore dhe identitare të këtij populli, të këtij kombi. Nëse janë me ne dhe e gjejnë veten e tyre shpirtërisht të afektuar me këtë qasje dhe me këtë ofertë, ata janë aleatët tanë, qofshin në opozit, qofshin në çdo skaj tjetër të politikës të spektrit politik shqiptar. Sa i përket lëvizjeve politike, ne jemi të hapur për bashkëpunim me çdo lloj lëvizje politike që është në opozit të pa kompromis me regjimin e Edi Ramës në Tiranë dhe me hafijet e ti të mbjella tek obori i opozitës për të mbajtur spe
peng zhvillimin e Shqipërisë pasi elitat politike të Ramizalis në Tiran janë duke shtrënguar rallët, sot kanë bërë krushqira, kanë në marrëdhënie financiare, bëjnë biznese bashkë dhe e kanë të qartë që bota do të riformatohet. Me lidhjet që kanë trashëguar nga ish sigurimi i shtetit, po shtrëngojnë rallët dhe po mbajnë njëri tjetrin fort që të parandalojnë lindjen e çdo lloj lëvizje politike që është jashtë dirigjimit të tyre, jashtë kontrollit të tyre, jashtë survejimit dhe frymëzimit të tyre. Çdo shqiptar brenda kampit opozitar në Shqipëri, cili do qoftë ai, apo edhe tek pjesa e popullit që nuk di ku të shkojë, nuk është e vendosur, nuk di çfarë të bëjë, i shtrin dorën e bashkëpunimit, dhe në qoftë se ne do të ndërtojmë strategjin që na duhet për të arritur të këta njerëz me ndihmën e miqve të mëdhej dhe të vegjël, brenda dhe jashtë Shqipërisë, betejë dhe fitoria jonë doran është vetëm çështje kohe. Sepse ne nuk kemi konkurrencë as rival që mundet të konkuroj cilësin e ofertës tonë politike. Pasi oferta jonë politike buron nga thellësit e ADN-s, themelit dhe të tabanit identitar të këti kombi dhe ne komunikojmë natyrshëm dhe lirshëm dhe fare paqësisht pa asnjë lloj barikade, sepse jemi pjesë e asaj që ndjen, mendon dhe aspiron këtë popull. Të gjithë këta që e ndjen vetën aleat me ne, duhet të ngjiten sot në barkën e lëvizjes ADN-u dhe të lëvizim të gjithë bashkë për ADN, si moment kulminant historik i cili në ndihmon të barikadojmë sistemin bipolar 30 vjeçar që ka shpartaluar sistematikisht prej 33 viteve të gjitha aspiratat e këtij populli dhe të këtij kombi dhe sot po bëjnë krimin e tyre përfundimtar duke sajuar nga zemra e hutisë shqiptarëve dhe të shpopullimit vendit identitete apo parti apo partiza apo lëvizje apo shoqata të cilat kanë për synim të ndërtojnë kultin e pathyeshmërisë së tyre në popull dhe të hutojnë masën gri dhe masën tjetër që nuk di se çfarë të bëjë për të krijuar krimin më të madh që është Shqipëria nuk ka për të bërë më kurrë, Shqipëria ka marrë fund, siç i shihni edhe disa gazetarë të rëndësishëm që thonë nëpër studiot e Tiranës, merrni valixhet shqiptar, arratisuni, zhdukuni se ky vend nuk bëhet më. Kjo është frika më e madhe dhe rreziku më i madh. Ne u ashtrim dorën, çdo partije, shoqate, sindikate, shqiptari, opozitari, kjo është korniza jonë, kjo është programi jëtë, kjo është qasja jonë politike, kjo është qasja jonë identitare, kush e gjithë vetën, ne jemi të gatshëm për diskutuar me ta metodat, mënyrat, format, skemat e bashkëpunimit që respekton kontributet e së cilit në këta aksion të përbashkët për shpëtimin e Shqipërisë. Kresnik, shpresoj që atyre elektoratit gri, sot të kemi bërë një shërbim me këte emisionin tonë, ata që e ndjekin, dhe shpresoj që të kemi dhënë aq informacion sa kemi pasur mundësi për të parë dhe ata një dritare të re në vezën e mbyllur të Shqipërisë. Kresnik, unë të falenderoj për këtë bashkëbisedim që patëm bashkë, ishte një kënaqësi për mua veçanërisht. Ju falenderoj përsëri dhe shpresoj që të mbajmë një dritare të hapur komunikimi me ACTV, sepse duke shpresuar që do të keni arritje më të mëdha, mendoj se kontributi juaj do të jetë kuçishëm jo vetëm për kombin, por edhe më gjerë. Faleminderit Kresnik. Ju faleminderit ju Doran për gjithë fjalët e mira. Më lejo në 30 sekondat e fundit t'ju përshëndes inteligjencën, shqiptarin dhe dashamirësin tuaj të madhe që keni zgjedhur me vullnetin tuaj të lirë, pasi ju nuk ju lidh me ne asnjë far interes. Keni zgjedhur të investoni
aksionet tuaja intelektuale, mediatike, tek një frym e re që vihet në shërbim të popullit shqiptar. Investimi juaj është për t'u lavdruar, është për t'u falënderuar dhe shpresoj që gjithë bashkë do t'ja marrim frytet duke shkuar nesër në Shqipëri të lirë, në Shqipëri demokratike, vërtetësisht demokratike, të zhvilluar, progresiste, e cila aspiron të vijoj rrugtimin e saj me dinjitet në kalvarin dhe në lojen jashtëzakonisht të komplikuar të lojës së kombeve në këtë moment historik dhe delikat në cilin ndodhet kombi. Pranoni, ju lutem falënderimet e mia më të sinqerta për ju, për stafin e ACTV-s dhe për gjithë bashkëpunëtorët dhe shikuesit tuaj të nderuar, miq tan diasporën më gatë në Amerikës, tek e cila e kemi shpresën dhe sy. Faleminderit. Të përshëndes.